Qyteti Korçës brenda aktiviti do të ketë një qendër polifunksionale ku do të vendoset godina e re e bashkisë, teatri, galeri arteve dhe biblioteka. Kjo qendër, një investim prej 400 milion lekësh, bën bashk institucionet e shërbimit ndaj qytetarëve dhe ato të jetës kulturore dhe artistike të qytetit. Bashkia e re përbën një risi në ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve, duke sjell konceptin e open hall ku qytetari mund të marrë të gjitha shërbimet direkt, pa u dashur të trokas në zyra. Godina e re e bashkisë shpjegon kryebashkiaku Sotira Qfilo, ndërthur elementet arkitekturës së vjetër me teknologjinë moderne, duke formuar një objekt simbol për qytetin. Një projekt madhor në fakt, ka për qëllim të ndërtojë një bashki të re. Implementimi i këtij projekti bëri të nevojshme ndërtimin e një biblioteke të re dhe galerie arti, kryesisht Pallati i Kulturës, që së bashku me ish bibliotekën do të përbëjmë bashkinë e re. Do të jetë një kompleks i vetëm, do të ofrojmë shërbimet me një koncept të ri, pra jo me bariera, punoj se nuk do jenë në zyra, po do të jenë një open hall, ku qytetarët do të kenë mundësi të shkojnë drejt për së drejti dhe të marrin shërbimet e tyre. Në prishnë ata pronarës në të një pallat, e denoncojnë bashkia, Ministria e Kulturës bërë shpronësimit, dhe është rasti i parë që shteti shpronëson një objekt, një monument kulture që shëmbën nga pronari, për ta rikthyer, për ta rindërtuar në formën që ka pasur. Në institucionin e ri lokal do të vendosen administrata e bashkisë, sala e këshillit bashkiak, zyrat e gjendjes civile dhe regjistrimi i bizneseve. Komponenti i dytë i qendrës polifunksionale është teatri, galeri arteve, biblioteka e re dhe qendra kreative në shërbim të promovimit të talenteve të reja.